nuk kërë nga va odijes dhe në koma. Është një investim për cilin kemi nduar për shumë kosh, kemi punuar gjatë për pregatitin e projektit, dhe së fundi kemi ardhur të ju sot për ta paraqitur, për ta diskutuar, dhe për të marrë mendimet apo sugjerimet tuaja për para se sa të fillojmë shumë shpejt procedurën për realizimin e kësaj rrugë. Është fillimi në fakt i provës që korporata ka fillu të mendoj për zonën në një mënyrë tjetër, në një përgjithësi tjetër. Ne dim që zona ka burime të jashtëzakonshme të energjisë për të zhvillu jo vetëm atë që bën sot, energjin, po për zhvillu turizmin, për zhvillu ekonomin. Është një rrugë që na kushton shumë, ne si kesh. Ju kushton akoma më shumë ju, si banorët e zonës që përpallin për ditë. Kështu që impakti do të jetë i jashtëzakonshëm dhe jam i sigurt se do kthehet një rrugë jo vetëm funksionale, por edhe shumë e bukur. Është një rrugë panoramike e jashtëzakonshme.